Papa Francescu në Bazilikën e Shën Pietrit në Vatikan ka shenjtëruar Nënën Terezë. Ajo bë e shenjt pasi që Papa Francesku njohi zyrtarisht dy mrekullitë e saj. Murgesha shqiptare, famshme në të gjithë botën, mori shtetësinë indiane në vitin 1948. Ajo është themeluese e misionareve të bamirësisë dhe ka punuar për të ndihmuar të varfrit dhe njerëzit e shkelur. The King of Kings, salvation bring.